Ndërkaq, po afroi festa e bukëve të pambrujtura, që quhet Pashkë. Kryepriftëri dhe skribët po kërkonin se si ta vrisnin Jezuin, por kishin frikë nga populli. Atëherë Satani hyri te Juda që quhej Iskariot dhe që ishte njëri prej të 12-ve. Ky shkoi për të marrë vesh me kryepriftërit dhe rojat se si mund të adorzonte Jezuin. Ata u gëzuan shumë dhe ranë në një mendje për t'i dhënë para. Kështu Juda pranoi dhe kërkonte rastin që t'u adorzonte pa qenë e parnishme turma. Kur erdhi dita e festës së bukëve të pambrojtura, kur flijoi qengji i Pashkës, Jezui dërgoi Pjetrin e Gjonin dhe u tha: "Shkoni dhe bëni përgatitjet që të ham Pashkën." Ata e pyetën: "Ku dëshirojnë që ta përgatisim?" Jezui u tha: "Dëgjoni, kur të hyni në qytet do të takoni një njerëz që mban një shtam me ujë. Shkojeni pas deri te shtëpia ku do të hyjë ai dhe i thoni të zotit të shtëpisë: Mësuesi na ka dërguar të të pyesim, ku është dhoma e pritjes ku mund të ha Pashkën me dishepujt e mi? Në katin e sipërm, a i do t'ju tregoj një dhomë të madhe e të bërë gati. Aty shtrojeni darkën." Ata shkuan, gjetën gjithë shka, si që kishtë thënë Jezui, dhe përgatitën darkën e Pashkës.